Tërë një zyrafete, nëse mundeni me më prezentu datën e lindjes, vendin, diçka për familjin, prejarën? Po, falenderit fillimisht që jemi këtu bashkë. Uh, unë jam zyrafete Manaj, me mbjemnin e babës Kryeziu, e lindur dhe rritur në Suarek. Uh, kam lindur uh, në vitin 1958, në një familje ku nëna dhe baba kanë rritë 9 femi, uh, 5 motra dhe 4 vlezër. E, një familje, një, në familje dhe më thonë kemi pas një harmoni e, të plot, kemi zhvillua batuta nga më të ndryshme dhe kemi qenë një familje jarëzakonisht e harmonishme në mes vete. E, për kundër asaj vështërsi e tjetës që kemi pas, e, qoft nga sistemi i përënduar tashme, qoft nga përipetit e jetës nga më të ndryshme ne me gjitha te i kemi mbjetua dhe themë se i kemi mbjetua fuqishëm gjitha tyre e, katrahurave të kohës që në kanë përfshi gjatë gjithë jetës. E, baba dhe nëna ime, unë jam krenare në fakt për prindi që në kanë lindë dhe në kanë rritë në atë frimë që spare të duam vetë vetën, të duam atë dhejërën dhe kur e jo e donë vetë dhe atë dhejën, atëherë është e, mbi të gjitha ato që mbi të gjitha ato që i përkasin një njeri ju jo të sukses në jetë. Baba im ka qenë pak ko pëntori fabrikës Balkan, mirë po në atë kohë në vitet e gjash djeta, sistemi atë hershëm i ka bo presionën nga matë të dhe ka ra, ka ra në konf konfrontim me një pëntor të nacionalitetit sërbë dhe që nga jo ko ju ka më huë gjdo e drejtë për punë në sistemin e atëhershëm. Mirë po, me gjithat e ne nuk kemi dorzuar, nëmë femi thash para prakishë që kemi qenë, shtatë nga ta jemi rritë, jemi shkolluar në profesionet e ndryshme, dhe baba me nënën gjithmonë nga kanë stimuluar për jetën, për me mbri ata që e dëshironin. Edhepse Serbia edhe Jugoslavia të eshme kanë bo një presion të jërzakon shëmë familjen. Thash pra babe e kanë largu nga puna. Vlojim profesor i letërsis Shqipe kanë ne 12 vite në pas diplomimit i pa punësuar, se që kanë kofizu të drejta në punësimit, nuk e kanë leju dhe më thonë e komiteti atë hashem, që bënd të presionet të ndryshme ndaj njerëzve që nuk i përshtatëshin sistemit, unë kam qenë e larguar tri her nga, nga puna, e motrat e mija kanë qenë të larguar disa herë nga shkollat, qofë nga shkolla mes, me nga fakulteti, dhe e, dhe më thonë ashtë më huqë do gjë që i takoni njeri që tjeti lirë. Mirë po, me gjitha te, ne kemi punuar, jemi munduar, sa që e shpesh herë në thonë në thonin këta komitet linjet dhe polista, sa mil, ose më mirë më thonë milista, sa e kohë, në mërënë si kurse ne e adhoronim me në sistemin e Shqipëris, se punonim e, jemi rritë dhe jemi shkulluar e, me punë bëjësore, nga fruti i punë e soni kemi arritë gjitha ato. prandaj mund të them se kemi qenë familje sa kemi qenë e sakrifikuar ndaj sistemit, kemi qenë aq të fort mbi atë sistem që është munduar ta ta të mirën e shqiptarizmës. A lidhet kjo edhe ky përsekutim i bollës edhe familjes edhe me ngjallje që kanë ndodhur gjatë demonstratave të vitit 60? Po, në fakt, baba im ka qenë në barës i flamurit kur Haji Bajraktari e pat ngritë flamurin këtu në Suarek në vitin 1968, E, pasaj reagoj policia kohës dhe njerëzit që të cilit ishin argat të sistemit Jugoslavisë dhe e morën flamurin edhe e, si më thane, e burgosën në një librari që ka qenë në qenda të qitetit në atë kohë dhe babi im me disa shok të vetë shkojnë edhe e, e thynë dryrin e, e asaj librarie, e nëzirin flamurin dhe për dy orë tëra kanë difilu në për qytetin e Suarekës, edhe qka ka qenë karakteristike asaj dite, sepse ka qenë ditë trego, edhe gjithë pazarginjet e asaj dite, i kanë lorën gjonat e veta në pazarin, në tregun e Suarekës dhe ju kanë bashkan gjitë demonstratës asaj kohë. Ka qenë unë kam qenë në moshën 90 19 vjeçare kur kur kanë ndodhur ngjarja dhe si fëmijë ja edhe pse nuk e kam ditur në rancinë se një fëmijë nuk e ka edhe shumë shumë e, të rënd të qartë rëndësinë peshën e asaj se çka ka ndodhur, mirëpo me me zhvillimin e kohës, me bisedat e babës që na mban të gjithë herë e rreth e kaftorit desert, didve, dimorit, të ndezur ditëve dimërit, dhe na tregonte histori të, të ndryshme për heronjën, për për historinë e, e popullit ton, atëherë na jemi rritë dhe jemi bromos me dashurinë për atë dheun. Ëm kujtohet si fëmijë, atëherë kanë ndajt shumë në për Oda. Edhe odat kanë qenë një, një, një loj kuvendi për kohën. E, e di që baba më shtinë dhe të imsoja poezit na i më frashrit. Dhe kur kishte bura në otë, më fton të mua dhe më cakton dhe thoi, ti do të amësojsh këtë poezi dhe më thonë, për që ka që ditë? Unë e mësoja poezin e mërë të kemi pas një kasetofon të kohës atë herë në, në për ato trakat, ju thonë e më edhe shpesh herë kur un nuk isha prezente sepse ata shëtiteshin nga një odë në një odë tjetër dhe kur rrinin në odat e tjera babi e merrte kasetofonin me vete dhe ju lëshonte burra në atë kohë e pozite mia ose kur ishim në odën ton ai më ftonte mua aty në atë kuventin e burrave ta quaj ashtu edhe unë si fëmijë impresionosha dhe ndisha shumë e lumtur që mund të bësha një gjëtë të tilë, sepse fmi o gjithmonë merë fuqin nga, nga të mlejtë, varë se si ata ja të në rrugën për jetë. Kështu që jemi rritme me me ndjenja të tila. E ju në familje kini pas këto libra, kini mbaj? Po, në fakt, babi edhe e, vite ma vonë është marrë në për, në për e, biseda informative, e, Bile e di shumë mirë sepse ka qenë u të bashkja saj kohë e Vesel Krasniqi i cili e, e pat e, marë babën gjatë viteve, pas viteve të 68-a në për e, informatat të ndryshme, në për intervistat të ndryshme, në për... E, për me me një, nif, një kan, i kanë i kanë i kanë bër luft psikologjike, po jo jo vetëm edhe psikologjike, po edhe tortur fizike për të dhënë emra, për treguar aktivitetin e tij e të tjera të tjera. Pastaj kur rashën e, në burg në vitin 82 1982 pas demonstratave që u zhvilluan në në Prishtinë, e i njëjti ndër shumë inspektor të sigurimit të asaj kohë, ishte edhe ky pikrisht edhe dinte shumë mirë rjedhën e, familjes si ime, burimin e, e as, gjitha asaj veprimtarie, e, e, përshkak se ka qenën vazhdimisht interesuar dhe ka vëzhguar familjen në proceset e ndryshme të kohës. E baba ju ja ka qenë dhe aji një rjetë të legal, apo veç ka qenë nuk, e dhe... Nuk mu me thonë që ka qenë i, i organizuar ose i futën në një rjetë. Mirë po ka qenë, si me thonë, barës i propagandës, sepse Kosova ka qenë e rëbruar dhe për të liruar Kosovën, që Kosova tjetë e lirë, duhet të bëhet një revolucion, një, një, një ndryshim i e kohë. Dhe babi ka punuar shumë ngusht me e, në zirë kuqin, me Destan Bajraktarin, me Adem Demacin, me në zirë kuqin e thash. Dhe shumë burat të Suarekes dhe jo vetëm të Suarekes, por që e, e kanë gjithë atë frymen e përbashket dhe e kanë zhvillu i ditë ndryshme për të bërë propagand në popull, sepse e, në atë kohë është dështë të bëhet një propagandë për përgjirin e atë dhejot, për shlirimin e atë dhejot, sepse i, i tërë popull e ka ditë, ose e ka kuptuar që në, ne vërtet jemi dhe jetojmë në rëbërinë e Jugoslavisë. Ne e shumë mirë se në atë kohë Jugoslavia ka pas një propagand të ata të hatashme, për të bindë edhe, edhe botën, po për të bindë edhe popullin që jeton të brendë e Jugoslavis, E, sepse ne jetojmë në një liri, ne kemi dreta, të gjitha të drejtat e barabarta si kombe, e dhe si popull, mirë po ajo në fakt nuk ka ekzistuar, nuk ka qenë vërtet për popullin shqiptar. Po këto dështa dhe më mirë me ju, me ju pyt te baba, si u zhvillua ajo ndjenja, ka qenë edhe për shembull babai i tij gjyshi juaj apo ndonjë Po, po, e E, sigurisht që babai im ka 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 marrë do at nektarin e atë dhe dashurisë nga babai i tij, nga të, nga të parët e tij, dhe kjo është për qëllë, pas taj brez, pas brezit e babi, babi e ka për të ne, ne mundohemi ta për qëllën të këfmi ta, në dhe pse situata në Kosovë ta është ndryshe, shpesh herë kur unë bisedoj me fmi të mi, ose fmi të fmi të mi, për në disa gjëra për ta është ndoshta edhe një si lloj abstrakte se si ka mund të ndodhen gjërat e tilla si ka mund për shembull një shtet të jetë uh, shtet agresiv ndaj popullit që atëherë aludohi se jetonim në një Jugoslavi të përbashkët dhe të gjithë kemi të dreta të barabarta. Uh, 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 unë shpesh herë themë se duhet shumë, e, si cilin nga ne përdhën jo vetëm intervista, po për të lënë edhe shënime me shkrim në forma nga më të ndryshme për ta kuptuar gjeneratat e reja se liria e Kosovës nuk është fituar lehtë. Ka qenë një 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 punë, e fështir, e ran, një punë jashtëzakonisht e vështirë e rëndë, një sakrificë për popullin për të ardhur deri këtu. Ne kemi pas si aktivistat asaj kohe kemi pas vështirë edhe nga vetë nga vet bashkë atë dhetare ta, një pjesë dërmuse e asaj kohë e, e, kanë qenë mbështetës të Jugoslavisë dhe ka qenë mështirë me i binë se e, kjo nuk është rruga e drejtë për Kosovën, për poplin e saj, duhet një një, një rrugë tjetër, duhet një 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 aktivitet kretë ndryshe për tarë të arë dherit e ajo që ne të gjuhën tonë, historinë tonë, që historinë tonë ta shkryim ne vetë, historianët tonë dhe jo historia të nashkruje në Beograd dhe të navija rezervuar në Kosovë. Pastaj, janë kanë qenë të anatemuar shumë shkrimtarë tonë, kryusë tonë, njërë që e kanë dashtë atë dheon tonë, na para viteve 68-a ka qenë, e kemi pas të ndaluar flamurin, i kemi pas të ndaluar të drejten e historisonë, në përshkolla nuk është nuk është ligjëruar para nxënësve, para studentëve, se kush jemi ne. Çdo gjë e lidhnin me burimin, gjëja se ne kemi lidhje e, të ngushta me popujt sllav, me popujt tjerë që kanë jetuar në ish Jugosllavi, gjë që nuk ka qenë e vërtetë. Mm -hmm. që përmendet ë, do familjen e ju që ka qenë kështu vazhdarse. A ka qenë edhe rrethi ju i tillë apo Jo, i gjithë rrethi jo i gjithë rreth, para e, e, potencova, po për të jap vetëm një shembull, e mua më arrestuan nga procesi msimor në vitin 1982. Edhe në kohën kur më arrestuan, ë dhe kur për e përfundova unë burgun Unë shihna njerëz koleg të mi cilët e, nëse më shihnin që shkoja në drejtimin e tyre i kisha rrugën që më më duhet të bëja, e shia që kolegët e mi e thynë në rrugën dhe kalonin anën tjetër, disa kushërirë të mi, disa kushitë të mi të cilët kanë qenë nuk kanë qenë të vendosë, nuk kanë qenë statikën ndaj jasajna që ne duhet ta dojmë atë dheon tonë vërtet, ashtu si që duhet ta donim, mirë po ishin, ose e runin pozitat të cilat i kanë pasën, që i ka dhanë sistemi i atë herëshem, ose nuk kanë dashë të sakrifikohen, ose mendime nga më të ndryshmet, mirë po, fatë mirësisht, me kalimin e kove, me rjetet E, e kohës me grupacionet ilegale, me literaturë të ndryshme që kemi shpërndar, me afishe të ndryshme, parullat të ndryshme, e, më në fund janë vëdisua, po thëjmë se pjesa dërmuse e gjitha tyre, dhe pastaj me ardhin e uqekës dhe me, me ushtrin ton, e kanë kuptuar rëndësisht se pas kanë qenë, pas ka qenë e vërteta jo, e, për ju dhe kohë, për cilën ne kemi sakrifikuar shumë, kemi dhënë shumë, kemi dhënë kemi dhënë domethënë jetën ne dhanë njerëzit, e kanë dhënë njerëzit e ju kemi nënshtruar torturave nga më të ndryshme, fizike, psiqike, burgosje, gjitha ato, por fatmirësisht e arritëm atë çfarë për çfarë ne jemi sakrifikuar dhe jemi munduar gjatë gjithë jetës për du pak në më ambro, pa pas ta në vazhdu të aktiviteti ju. Më të regut për babën edhe për që faktikisht për ti e keni marë, të ja u kanë gjelë të ndjenje komptare. Po, si ka që e nana ju, i dhe më toa në nëndë një... Thmikë... Falemin derit shumë për pyjtjen. nana ime ka qenë një nërë me pashkulluar, por brenda saj ka qenë një universiteti tërë, një fakulteti tërë. Pse po e them këte? Po e them se nëna ime e, vetëm mundin që ka bërë për rritjen tonë, ajo nga ka brumos me atë dashurin për atë dheon edhe për njëri njërë në mënyën në të sinqertë. Pasaj gjatë viteve, nëmdhejta, po kaloj të ashtë të këto vitet më të fundme, në ime ka qenë pjesmarë se regullë të demonstratave dhe qka ka, ka, qka ka qenë karakteristike, që që atëherë policia gjuën të gal, gas sjelës me, me sjel. asem, po lotë sjelës, apo si janë në po, edhe në ime, si ka qenë tradita e grave tonë atëherë me vish ato dimijat, shkonte edhe izolon të gaz atë lotë qelsin, me dimia kur e pa turma demonstruze se si vepron të nona e, vraponin ne që ishëm rrathë saj që e shivnim ata edhe në ipte një koraj të jashtë zakonshme besom ka qenë një një një, një ndjen jo që bënin demonstrata dhe ishte ish rëzikuar jeta jon po në vduk të veta shkonim në ndonjë darë mamo, në, në, në ndonjë aheng ishte ajo aj fryma edhe dashuris a që lartë, a aqe që dinitoze, sa që si cili nuk me ndonë të për vetën e vetë, por me ndonë të për tjetërin që e kishtë afer. Kështu që nana ka qenë shtylla kryesore e, për, për të mbajtër për të mbajtër familjen e, grusht dhe për të avancuar më të tje për gjitha këto të arritora që i kemi, i kemi pas më pastaj, unë jam shumë falenderuse ndaj në nësime për kontributin që e ka dhënë ndaj neve. Po jo vetëm në ndaj neve. Në shtepin tonë, para 3-4 dite, unë e pata kontakte me disa shok të kohës edhe shoqe, bilen njerë për tyre tha, Bacit Ramani ja kemi tha borxh me abli do shilte atëherë që përdoshin për oda, sepse tha e kemi ja kemi shkytha të shku aty të mbajt ato mbledhje të ndryshme e pastaj kur mbyllën këto shkollat tona që na i mbylli Serbia vla ime, i me i pak marë tanë inventarin e, e të ti, gjithë neve tjerve, sepse unë isha e martuar, e, motra tjetër ishte e martuar, i, i kombinuam ato libra që i kishëm në shpia dhe i vendosëm në odën tyre dhe për qytetin e Suarekës o bo një bibliotek, shko, shko aty për literaturë që unë në vëjitej, për shkollimi mërnin, veti mërnin, veti këthenin, dhe më thonën ka qenë një vetë organizimi jashtë zakonshën për kohën. Nona kujdese gjithmonë, nona, unë i kam pasë dhe dy nuset e vlezëre, më të më dhej, edhe e adhe ato gjdoherë janë kujdesi, dhe më thonë, për shdo gjë që është në vëjit, për kohën kanë qenë gjithmonë të gashme edhe pionere për aktivitetin që zhvillojnë e vazhdimësi. Të dy fëmi me rovë të një qenë? Unë kam qenë në fëmiu i pensë më rovë dy lezër dhe dy modrër kanë qenë matë më dhejse unë, unë kam qenë fëmijo i 5 më rrafë, fëmijo aty ka mesi. <laughs> e dhe është do me ju pyte, se kujtoni e Soareka në atë kohë, qush ka qenë infrastruktura, qytetet? Uh... Soareka ka qenë, mund të themë që si ka qenë një, një shatë pak majë madhë se sa fshatra tjera që ka përrethë. Ka qenë një infrastrukturë, uh, po edhe nuk ka pas edhe aq infrastrukturë, më thënë të drejtën, e, e kujtoj ka qenë një salë e filmit në atë ko, dhe e, shkolla filore ka qenë e, një ndërtese vjetër, e, në atë shkollë, ka e, pastaj e, në vitet pas viteve 60-ta nuk e di sakësisht kur hapë edhe një deg e shkollës e normale të, të prizrenit aty, mirë po ma vonë, pastaj është ndërtuen shkolla edhe sot që e përdorët 7 marsi, një shkollë ma, ma, ma e madhe, unë këm pas fatin aty të ta kry shkollën fillore, atëherë është tjirë vlazërin bashkima jo, sepse me në, në parullën e vlazërin bashkimit janë bërë shumë gjera, e Dhe shka, shka ka pas tjetër, nuk ka pas dhe më thonë ndo një infrastruktur për të dëshiruar, sepse nuk ka, Jugoslavia nuk ka këshyruar me zhvillu e Kosovën me bëni një kofsh me lullë si që pretendon ose si që flisnin atë herë në, në, në parullën e asaj të asaj parullë vla, të vlazërim bashkimit nuk, nuk ka qenë ashtu si që është si që ka propaganduar në për Evropë tito në atë ko e njështë të tjera të që kanë qenë. Kjo shkolla që përmendë në 7 marsi, është të ashtë qërë si objekt muzej? Jo, kjo shkolla që është afersaj. Mirë, po, ajo ka qenë shkolla e parë që është po muzejo të ashtë që është vendosë. Po, e, unë kam punu ma sa një simsusa, të si dëri vonë ka qenë në ajo aty, kam punu në shkollën 7 marsi tash, atëherë vlazim bashkim ka qenë, edhe vonë mas luftës është bërë, ajo është bërë muzej, është ndruar në muzej. E, e kështu, ka qenë, po ka qenë femiria jonë, sa ka qenë e vështirë, ashtë ka qenë e këndshme, ka qenë një, një, një femiri që ndoshta një pjesë dërmu se ku e është mërë me, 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 me bëjqësi, si që thash më herët, mirë po ka qenë në ajo, në kam ajo, ajo ajo dëshira për punë, për punën vetanake, për të jetuar nga duart tona, nga muni ynë dhe për të avancuar në karrierën tonë nga puna jonë. Kto na kanë marrë dhe kemi qenë mjaft zakonisht entuziast, kemi qenë të lumtur, po them edhe edhe pse kemi pas gjitha ato ato presione. Kemi pas bastisje nga më të në familjen tonë. E jo po them jo më 10 herë, po me me shumë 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 më shumë se 10 herë kemi pas vinin në në orët e, e hershme të mëngjesit, udba asaj kohë, bastiste trazonte fëmijët, neve si fëmijë, baba, domethënë gjatë asaj kohë kur është marrë me aktivitetin e vet, po edhe kur ne jemi rritur edhe ka pas fëmijët e vëllezërve që kanë qenë fëmijë të vegjël në ditë të carta, dimrit vinin në ora 3, në ora 4, në nëgjesit në qitë një një ashtë. Thasë të milit i shkynin, e, gjdo gjënë që ju dilte të përparë, që që jo për dëshëronin me patjetër të gjinin diçka për të na për të nga thënë që ju jini këta dhe ju po veproni kështu ose ashtu. Nuk ne kemi qenë shumë të kujdeshëm këtë aspekt dhe e kemi ditë të më thënë mënyrën se si ata vepronin edhe jemi kemi qenë jashtëzakonisht kujdesshëm. ë që përmendët këto sallën e filmave, qysh ka qenë jeta kulturore e një përçi. ë po ë edhe pse presioni ka qenë i atill që të jeta kulturore gjithmonë të jetë e varur nga sistemi i kohës. Megjithatë, ë në kadr të rinise së së komunës së Suarekës është bërë një zhvillim e, i hatashëm qoftë me e, orë letrare, qoftë me aktivitetet të ndryshme kulturore, johona e shuarekes, në ato vite, vitet 7 a ka qenë një, një shëshri kulturë artistike që e ka mbajtën, dhe më thonë, gjallë, jo vetëm e, e, jetën kulturore në, në Suarekë, po në Kosovë dhe për të saj. Dhe aty, dë më thënë, është, është zhvilluar kanga më të ndryshmet që kanë bërë përshtypjet mirë në, në popolat. Pasaj, ka qen, kanë qenën klubet e, basketbolit, unë njerit kam qenë edhe basketbolistë e gjithetit Suarekës, e më pastaj e kam e, veç studiu edukatën fizike edhe ka qenë klubi basketbolistik Ylli, e, ku është përfaqësua edhe nga djemët edhe nga vajzat e qytetit tonë, kemi zhvillu një aktivitet disa vjeqarë, deri sa unë kam më ra në burg, pastaj kanë vazhduar shoqet e mija mirë, po unë nuk kam pas mundësi, sepse nuk më është lejuar, pastaj taj ma, ma, ma është ndërprej dhe gjatë, qdo aktivitet, nuk me lejonin, me mbyllën në ndyrë. Po jam krenare me punën e vajzave të komunësime, sepse kemi thyje barjera të ndryshme. Vite e maheshme kanë qenë vite të rënda, mundohi që vajzat, gratë shqiptare të rrini në atë vakumin e, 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 e viteve të para prake, të maheshme, të mos shkolloshin, të izoloshen në një farë mënyrë, mirë po ne kemi bë përpjekje çdo herë më tepër që vajza të shkollohej të e grave shqiptare tu ju jepi liria plot të avancoheshin në, në shoqëri edhe vetëm në këtë mënyrë kemi arrit edhe pse edhe sot e kësaj dite le për të dëshiruar e, e roli i gruas në shoqërinë në Kosovë unë jetoj në Suedi dhe shoh dallime domethënë e sho qëfar vendi i pët gruas e, në Suedi dhe sho në Kosovë, në Kosovë shpesh herë, grave dhe vajze vitona u pozita politike vetëm sa për të përmbush ato kuotat politike, po jo e vlerësojnë tamam tamam si që duhet e, rolin e gruas. E, kjo është që brezat e ri, po edhe ne, pëse jo, po sidomos brezat e ri të përpichen që e, vajzat dhe gratë tona të marrin rolin në shëshri ashtu si që e mëritojnë, si që duhet jenë. Kështu. Dishtë ta me ju pyth për këto gjarjet kulturore sportive që i përmetët. Sa so ka pas kjesmarje, ma ju këtut në rastive që anë diqka ku ka pas? Për, është interesant, tash bile uh, pjesë marja e shikuzë kër zhvillohen ato në veshët, se nuk ka qenën ashë sa ka qenë në atë kohë. Ne, ne nuk kemi pasën palestra sportive, nuk kemi pasë sala sportive, në për poligone të hapëra i kemi mbajtë në tornire tona, lojna tona. Mirë po, gjithë rinia e, e, e dhe jo vetëm e qytetit, kur zhvillonim ndeshjet në basketbol vinin edhe mbusha e, e rreth poligonit sportiv aty ka pas me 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 dhjetra e dhjetra shikues që na përkranin që na stimulonin për lojën për e, fitore tona edhe kemi pasën kemi arrit deri në ligën e dytë të Jugosllavisë në atë kohë në basketbol do të thonë kemi pas suksese të mira dhe Unë thashtë se kemi jetuar nga puna që kemi bërë në bëjësi, sepse janë mbyllur të gjitha rrugët që të punonin në institucionet e shtetit e asaj kohë. Unë, e, kur ditëve të vikendit janë zhvilluar lojnë në atë kohët zakonisht, edhe shkoja para ditë të punoja në arë, pas dite e babi më thonë të e qëtash 2 orë, dy orë maksimumi para se të fillon të ndeshja ose 3, unë shkoja në shpi, pas të rosha, i mera, qantën time dhe e, gjara tjera që me duheshin për lojë dhe shkoja. Vetëm në atë njërë kemi mujt me, me mbjetu, sepse për ndryshë nuk, nuk, nuk kemi pas alternativa tjera. Në më thonë, unë, prej punës fizike, shkoja e vazhtoja aktivitetin tim sportiv ka qenë një, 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 një sot me i thonë në rini se sot me duket një abstraksion për, për, për ta edhe se dhja do të abesonin këte, mirë po e vërteta ka qenë e tjil edhe kështu kemi vepru.